Model View Controller, MVC, apo MVC. MVC nuk është një gjuhë programuese, por është një mënyrë, apo mirë themi është një stil se si një zhvillues mund ta organizojë kodin që të jetë më i lexueshëm, që të jetë më i lehtë për ju të shtoni kode me zgjerimin e aplikacionit. Është një stil kogja i famshëm edhe prej zhvilluesve tjerë. Më thënë, nëse e dini MVC pattern, nëse e dini stilin e MVC, do të jetë shumë më lehtë që ju të kyçeni edhe në aplikacionet e dikujt tjetër, për shkak se është një stil kogja i famshëm. Tash ne do ta marrim një shembull se si punohet me MVC, si organizohet kodi i cili i përket stilit të MVC. Nëse hapni kompjuterin edhe futemi në një browser, në shembullin ton do të shtypmi faqen e unë jam koder edhe do të kalojmë te login. Okej? Tash të gjitha faqet që shfrytëzuesi i sheh në ekran, këto faqe vizatohen në pjesën e kodit e cila do të ruhet në pjesën e view. Kjo quhet domethënë view, të gjitha HTML, CSS fajlat, të gjitha imazhet, JavaScript, domethënë create images e kështu me radhë, këto do të ndahen në pjesën e view. Edhe një herë më mend, vizatimet e fajlave, në këtë rast e kemi text inputet, e shihni këtu e kemi një logo, pastaj kemi atë background image, domethënë imazhin mbrapa, fina boxit login, e gjitha kjo është vizatuar në view. Atëherë nëse ne shtypmi këtu tash emailin dhe passwordin, kjo view e dërgon një kërkesë një pjesë tjetër kodit e cila do të ruhet në pjesën e controller. I gjithë kodi që merr kërkesat prej shfrytëzuesit do të ruhen në controller. Unë këtu kam futur controller si një postier, domethënë controller i merr kërkesat, pastaj controller komunikon me modelin që do të shohim se çfarë bën modeli së shpejti, edhe është controller që do të jep dhënat që i merr prej modelit prapë te view. E shihni këtu në këtë vizatim, shkoj mbrapa këtu, view edhe model, nëse shkoj këtu prej high level, domethënë prej lartit, view dhe model nuk komunikojnë në mesveti. Okej? Atëherë do të vazhdoj edhe një herë, këtu do të shkoj te controller postieri, okej? Tash në rastin ton, postieri i ka marrë dhënat e emailit dhe passwordit. Dhe një konsideroni controller sikur kodi që e merr tash dhënat, një pjesë tjetër e kodit që i merr dhënat, edhe tashti kontrolleri bisedon me një kod tjetër i cili do të ruhet në pjesën e modelit. Tash modeli është ajo pjesë e kodit që mirret me databazë, që mirret me dhënat. A ekziston ky email dhe password në databazë, okay? Edhe nëse ekziston, apo pa marrë parasysh çfarë kërkesa merr prej kontrollerit, ai i përgjigjet. Po, jo, këto janë dhënat, merri tash e kështu me radhë. Modeli i tregon kontrollerit se ekziston ose se ekziston ky shfrytëzues me këtë email dhe password. Edhe tash kontrolleri e merr këtë mbrapa edhe e përpunon. Nëse modeli ka thënë po, atëherë view e dimi çka ndodh, domethënë nëse login dhe password është i saktë, atëherë çfarë ndodh? Ne futemi brenda në desktop. Në desktop brenda në unë jam koder, ku klikon nëpër klasë e kështu me radhë. Nëse jo, atëherë kontrolleri është ai që e mban logjikën. Postieri është ai që do ta ketë logjikën se okay, nëse jo, atëherë unë i them view vizatoje faqen që e ka një box, një kuti dialogu që thot ke shënuar, në gjuhën angleze më thonë you typed in the wrong password, ke shënuar passwordin e gabuar. Okay? Logjika, më thonë, siç e shihni këtu do të jetë te ky postieri jon, te controller, i cili komunikon, është si një gyp, si një pipeline që gjitha kërkesat edhe dhënat kalojnë përmes kontrollerit, e cila do ta organizon kodin shumë më mirë që na ta dimë se ku kemi gabimin, nëse shfaqet ndonjë gabim, edhe do të jetë shumë më lehtë që për tjerët të lexojnë kodin ton ose për neve shtojmë kod në të ardhmen. Atëherë kjo ishte
modeli apo stili model view controller.